Pate, se si keni po ju këtë kët trend. Dhe kemi edhe një tjetër do të analizojmë, për ndalimi shkurë të uvo consulting dhe... Po, po. adi, ka, ka një herë marrin këta vjetë në syshë. <laughs> këtë në shkurë shkaku se uh, nga një herë uh, konsideronë si kur që janë uh, njësit më të mirë të vëlletit popullit, kur që vota popullit është në kuti dhe asë njerë nuk dhjetë, dhe jo gjithmonë të mund tjesh i sakte, ashtë më tepër kur ka dhe ndo njerë tendencë që të bëtë qefi dikuja, po dhe më shumë të edhe si biznes. Kjo nuk është hira e parë që dalin sondajet pasak, ta kemi pasë me rastin e 14 shkurtit, po të ashtë i kësaj vole, i bashkan gjithet dhe një kompanije rejtë, cila ka pasë dhe dje dje një reputacion pak më korekt, ndërsa ta shihet se ne për shambullë Bram, kemi pasur në kontekst të shumë atë sakta, për ata që e kanë dhikë. Po, fakt për dhik... korekci, duhet të eksuar se OTV ka pasur marveshje me uh, Institutin Pipo Svesnik Halimin, por gjatë transmitimet nuk ka pranu ti publikoj rezultatet arritura nga uh, exit poli pasi kanë qenë tërsisht largë realitetit, pra jam pasë si të dyshim dhe për të arrujt korekcin dhe besimin dhe i shikuzve dhe qytetarve, kemi vendosur që këto, këtë exit poll të institutit PIPOS dhe FISNIK Halimit të mos e publikojnë fare. Po, uh, pasë ju e kemi kërës publike... në diçka që ka qenë tërësisht dhe në thonë shumë e qëditshme, edhe pëse, normal, ka qenë e planifikuar që të bëhet uh, publike pasi ju e bëtë publike, këtë fakt tashme, vetëm e thatë parashtikus, dhe është fakt ne kemi ditur qysh dje, këtë realitet, mirë po me gjithat nuk kemi zjedhur të lëshohemi në numrat të cilët kanë qenë largë realitetit që ne nga tereni me gazetarët tonë. Pas e kime gjithë mundë për, për e këtë fushë dhe paka shumë? Të pashen... fushate, kemi kontaktuar me të gjitha partit, veç e veç kemi marë sodajët e brendshme, kemi bërë një analist të të gjitha të dhanave që i kemi grumbullu ashtu që si që kërkohet profesionalisht, kemi bërë selektimin e kandidatëve dhe në fund kemi dalë të parët në ora 19 me rezultate që s'ka dryshu me asgjë mas një milimetër nga ato që jenë dhenë me pas jenë bërë publike në orët në vijem nga partit politike, po edhe nga KCZ-a me pas, pra ne kemi kursyër shikuesin nga njerës të cilët këtë punën e sondajëve definitivisht e kanë marë si një biznes të mirë fitim, pra është pra prërë të fitabil, po që koreksine kanë minimalje. Do shta këtu, exit pollën të kalumën kanë mujt me pas një sielet të mobilizimit të atyre në mruzve, po sëtë kështë përdërimi i votës është në nivele shumë më të vogla dhe nuk e di pëse ndodhin. Ta shë dhe fushata ishte shumë e pasër kësa i sepse ishte në rjetët sociale kryesisht, nuk ishte të, të bime të mëdha, Uh, mirë po edhe kishte e matje të disponimit letësisht të, të identifikushme nga që njerëzit në kërkanin vetën programit dhe partin, po eshinin edhe kandidatin. Në në vazhdimësi kemi pasur dhana si televizion uh, për të gjitha komunat, themit, për gjitha qendrat, veçandrisht për qendrat e mdo, kër i bënim publika dhe apo dhe kër replikonim me disa kandidat duke i balafaquar me realitetin, nuk donin të pranonin si të tilë, nështë a ju besonin sondajeve, këtëre oh. <laughs> sondajëve të përësitura, dhe i realitetit që ne u athenim, ju, ju duk të i hidhur. Ma atje që bën me dyshu, më së pëjbojnë zyre, kështu... <laughs> po dhe nuk është largë menë që ja, është, dhe pëse zbesoj që kredibilitetin e tyre dhe duj ta... Si batut, dhe dhash, po për nga sakci. Jo, nuk është edhe kredi batut, se këtu oh. gjysma gjithmonë logaritet e vërtet, se ty, këtu njerëzit kërë ndërtojnë një kredibilitet, një rejting, në vend se ta mbojnë, atër fillojnë, atër materializojnë ti duesh të ambindërtësh atë besushmeritë të, të besu cilën ke të kë publiku. E jo me pas ma ashtë letësi të ofrosh në pavor të njërës apo tjetërës parti, sepse këto rezultate për cilin dhe që merët me sondajët regojnë sa ta kanë huqur pashtë. Po, është për te dhe mazhës gabimit, por edhe në radhitje komplet, dhe më thonë. Kemi dhe një tjetër të prezentuar në një medium tjetër, është pak të në kështu është prezentuar Eksit Poli, me emër dhe mbë emër, nga një profesor i matjes opinionit publik, profesor të mërë qela, kemi këtu uh, Skenderojnë Gjakovën, Podujevën, Drenasin dhe Hanë e Lezit, e shojmë këto, uh, këtu jemi uh, një... Uh, A dhe në gjithë që shmë shtime e komentu që të sondajë?